Nesër mund të jetë e pranueshme për të gjithë, por do të jetë e pashmangshme. Ne deklarojmë qartë, kushdo që synon të prekë Otolishin pa konsensus, do të përballet me një rezistencë të paepur qytetare. Çdo ndërhyrje pa marrëveshje të drejtë e të ndershme me banorët do të konsiderohet si një veprim që shtyn situatën drejt një rruge pa kthim. Otolishti ka burra e gra që nuk janë mësuar të përkulen dhe që do t'i dalin zot vendit të tyre deri në fund. Pa dhunë, por me vendosmëri dhe unitet absolut. Ne nuk kërkojmë përplasje, ne kërkojmë zgjidhje demokratike, transparente dhe pa kosto sociale. Ne e duam vendin tonë dhe jemi të gatshëm të mbrojmë me çdo mjet ligjor demokracia lejon. Shteti dhe institucionet kanë ende një shans për reflektim, nesër mund të jetë vonë. Të nderuar banorë, Sot jemi këtu jo për t'i thënë jo zhvillimit, por për të thënë po jetesës. Jemi këtu jo për të kundërshtuar rrugën Elbasan-Qafë Thanë, por për të kërkuar që ajo rrugë të mos kalojë mbi jetën tonë, mbi shtëpinë tonë dhe mbi varret e të parëve tanë. Sepse me projektin aktual, Hotolishti nuk zhvillohet, Hotolishti shkatërrohet. 30 shtëpi, 30 familje, një fshat i tërë do të fshihen si të ishin të pavlerë. Aty ku sot dëgjohet zëri i fëmijëve dhe aroma e bukës së nënës, nesër do të buçasë zëri i buldozerëve. Dhe për çfarë? Sepse shteti nuk ka lekë për një tunel 300 metra të gjatë që do të shpëtonte këtë fshat. Por pyesim, a nuk kishte lek Belinda Balluku kur firmoste 10.000 euro për të larë makinën e saj? A nuk kishte lek Edi Rama kur ndërtonte kopshtin Eden për 4.3 milion euro në mes të kryeministrisë? A nuk kishte lek Edi Rama kur Shqipëria dërgonte satelitët në hapësirë për 6 milion euro? A nuk kishte lek kur u dhanë 130 milion euro për një incenerator që sot nuk ekziston? Lek ka, por nuk ka vullnet për të mbrojtur jetët tona. Lek ka, por nuk ka ndërgjegje për të shpëtuar fshatin tonë. Ne nuk jemi pengesë e zhvillimit, ne jemi viktima që shteti vendos asfaltin përpara njeriut. Por nuk do të heshtim, nuk do të lejojmë që Hotolishti të shndërrohet në një kujtim. Ne kërkojmë vetëm një zgjidhje të thjeshtë, tunelin dhe vetëm tunelin. Një zgjidhje që respekton jetën tona, shtëpitë tona, historinë dhe dinjitetin tonë. Mos harroni, sot është Hotolishti, por nesër mund të jetë fshati juaj. Zëri ynë do të dëgjohet dhe zemra jonë nuk do të thyhet. Hotolishti kërkon drejtësi. Ku, siç edhe e dëgjuam, pati edhe deklarata në drejtim të ministres së infrastrukturës, e cila në fakt do duhet theksuar ka.